Gjendja në Kosovë është rëndë si pasoje pa përgjegjshmërisë së qeverisë, vlerësoi deputeti i Alternativës Ilir Deda në kuvendin e parë zgjedhor të kësaj partie. Ky vit, të njëjtën kohë, do të jetë shumica e këtij viti do të jetë vit i rënd. Vit i rënd për shkak të gjykatës speciale, vit i rënd për shkak të nevojës afërsisë apo shpejtimit të procesit normalizimit të dialogut me Serbinë dhe vit i rënd sepse do të kalojmë edhe një palë zgjedhje tjera. Po ne jemi optimist se zgjedhjet e ardhshme parlamentare do të prodhojnë një kompozicion tjetër të kuvendit, të Republikës Kosovës, bashkë me alternativë normal në të, dhe një qeveri e cila do të pregadis Kosovën për antarësim në bashkimin evropian. Partit cilat sot e udheqin qeverin nuk janë në gjendje të bëjnë një gjëtil. Ne cilët nuk e udheqin qeverin, jemi në gjendje të bëjnë këte. Ndërsa deputetja e Alternativës, Mimoza Kusari Lila, akuzoi partit që janë në pushtet se kanë izoluar Kosovën. Po harrojmë se përderi sa, diku në botë, një makinë shkon në Mars, në Kosovë ne jemi të kufizuar dhe mbërthyer në 10.000 km katror, pa pas mundësi që nëse duam të shohim diçka pak më interesante në Budapest ose në Athinë, ne duhet të jemi në muaj të tërë të presim spari për aplikacionin me prap shansat gjysëm se a do të marim vizën për të thunë të shtete. Dhe kjo është mohimi i të qenurit një qytetar, mesatar, i kontinentit më vjetër në Evropë. Punimet e kuvendit të Alternativës i përshëndeti edhe sekretari i LDK-s Ismet Beqiri, tha se Kosovës i duhet diçka e re, sikur se Alternativa. Sikur që Kosovës i duhet një partneritet i fuqishëm me subjektet brenda Kosovës, sepse vetëm s'mund të qeverisim, ndjeni acjenit i madhë është e gabushëm, sepse se cili për se cilin ka nevoj, për aqë ma tepër ne duhet në lidhin vizioni përbasht, ideja përbasht, qëllimi përbasht, e mira e përbasht që është në zhvillimi i vendit tonë. Kuvendi i parë zgjedhori Alternativës vazhdoi punimet me zgjedhjen organeve drejtuese të partisë.